Shkodran Nikçi. Në koordinim të plot me policinë e Kosovës, prokuroria e çështjes ka autorizuar policinë që të merren veprimet e caktuara hetimore, në mënyrë që këto veprime hetimore të grumbullojnë provat mjaftueshme për të ndriçuar në plotësi këtë çështje penale apo më mirë të themi këtë vepër penale të rëndë që ka ndodhur në qytetin e Pejsë. Dhe më pas grumbullimit të provave që rezultojnë nga ky proces hetimor, do dalim me njoftim publik me strasme të arriturat dhe nikosisht me ngritjen akt akuzës.